Mirë se vini në emisionin më të ri të nacionales Health Matters. Bëhet fjalë për një pacient i cili ka një smundje të kongenitale, jo të trashëguar, kongenitale. Për krojën e kom pos maksimum, s'kum një jasdhim të s'kur gjo. Si është ndjenja të agjerosh dhe të punosh në një sal operative, një operacion që zgjat më shumë se 6 orë. Një shujt duhet me përmbajt proteina, dhe më thonë një burim proteinave, për cilin edhe muj me full, dhe më thonë proteina gjendë në mish, në vez, në qëmsh. Në iftar nuk preferohet konsumohet ushqim shumë, për shkak se organizmi ka qëndru një kohë gjatë. Pak e vështirë mi, po si të një mujshën të Ramazanit është vetë sakrificë. Baza e të ushqyër i shëndeshëm është lëj shmëria. Nuk e mojë menë që së muja më kanë zirë gjumë. Si ka të në orë të rë, bukë të kalambojt, bukë të grytë, bukë të tomëllë, kosë.